Përshëndetje të nderuar shikues, mbetet aktuale çështja e organizimit të zgjedhjeve të reja në veri. Kjo do të jetë temë bashkë në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Konfirmohet se po punohet për hartimin e udhëzimit administrativ që do të çonte drejt të zgjedhjeve në veri. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, tha se ky udhëzim administrativ do të jetë gati në shtator dhe u amundëson qytetarëve peticionin si një nga mundësitë ligjore për shkarkimin e kryetarëve të komunave në këtë rast të në veri. Ministri Krasniqi këto komente i bëri gjatë përurimit të një sale sportive në komunën e Lipjanit. Kemi formuar një grup punus profesional nga aktorët e përfshirë në qeverisjen lokale edhe të shohim se cila do të jetë puna e tyre. Grupi punus ka fat një muaj që ta bëj draftin e të udhëzimit administrativ, faktikisht ta të përfundoj edhe konsultimet publike dhe mandej të jetë nga një shtatori si udhëzim administrativ në cilin mund të referohen qytetarët që kanë për qëllim organizimin e peticioneve për largimin e kryetarëve. Mirpo, çka është shumë e rëndësishme të përmendet, ky nuk është një udhëzim administrativ për veriun në Kosovës ose për komunat në veri të Kosovës. Është një udhëzim administrativ i cili buron prej ligjit për veçorisë lokale dhe një gjatë të tillë mund të nesër qytetarët edhe të komunës Lipjani ta shfrytëzojnë për pakënaqësinë e tyre në raport me kryetarin e komunës të largimin e kryetarit komunës përmes një peticioni. Udhëzimi administrativ e përcakton rregullin se si organizohet peticioni. Se si një peticion i iniciuar nga qytetarët është i pranueshëm. Mirpo përpilimi i peticionit nuk është largimi i kryetarëve nga zyra, për shkak se pas kësaj ka edhe procedura të tjera. Kështu që e gjitha është kjo. Nëse mesëm në vakum institucional, ministrë, nëse s'morim pjesë lisa serve. Po ne kemi kryetarë të komunave në zyre. Kjo është në rëndësi. Pra, kthejmë në situatën aktuale. Peticioni është shpreje e vullnetit të 20% të trupës votuese të një komunës. Nëse në një komunë të caktuar, qytetarët e asaj komunës arrin të kenë 20% të trupës votuese me kërkesën që të largohet kryetari i komunës, atëherë do të trajtohet si kërkesë. Nëse nuk do të ketë, atëherë kjo mbetet aty. Edhe kryetarët vazhdojnë punojnë në zyrat e tyre. Për organizimin e zgjedhjeve në veri, nisjen e punës në hartimin e udhëzimit administrativ që do t'u amundësonte qytetarëve të komunave shkarkimin e kryetarëve të tyre përmes peticionit dhe për aspekte të tjera ligjore të organizimit të këtyre zgjedhjeve, bisedojmë në studio me ish-gjyqtarin e gjykatës kushtetuese Kadri Kryeziu. Mirëseardhët në studion tonë, Kryeziu. Atëherë, Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal i ka dhënë kohë një muaj këtij grupi punues për hartimin e këtij udhëzimi administrativ. Si po e shihni këtë iniciativë të qeverisë për organizimin e zgjedhjeve në katër komunat e veriut? Po këto citata nuk janë shumë të parapara, do thotë të garantuara ta quaj kështu me kushtetutë, pasi që në anën 72 i ligjit për veçorisë lokale përcakton se si duhet vendosur në iniciativën qytetare që duhet 20% të votuesve dhe të regjistruar. Kjo për citatën të cënë e kemë në veri është pak pa parashikuar për shkak se mund të ketë dilema, do dalin apo nuk do dalin. Dhe më thonë këto e në format të përgaditës e ministris, pasi që ministria e shërbimit e qeverisë lokale ka për detyrë të bëjë kontrolin, pashtu edhe kontrolin e akteve edhe zhvillimin e disa procedura të caktura, dhe më thonë të garantura me kushtetutë. Tashti, dhe të të kjo uzimi, është për hertë parë që të kryon një uzimi tjilë dhe dëshojmë se si dëshkon veprimtaria atyre se problemet e Mitrovicës e Veriut dhe këtyre komunave në probleme politike, ma pak jenë juridike dhe kushtetuese. Ministri Krasniqi potencoi sot se ligji për veçorisë lokale ka mangësi dhe se për ndryshimin e tij nevojiten edhe votat e 2/3 të komuniteteve, gjë që tash për tash është pak sa e vështirë për të siguruar votat e komuniteteve në këtë rast, votat e serbëve në kuvend. Po kjo është një procedurë duke e ndërlikuar për shkak se nuk kemi pas rastin në Kosovë, një tentim i tillë ka qenë në Kamenis me kryetarin e komunës Kamenis dhe se nuk ka pas sukses. Po ashtu duhet të bëhet një peticion ose një kërkesë e cila duhet dërgohet në asamblerën përkatëse dhe asamblea përkatëse respektivisht kryetari i asamblesë, pastaj duhet të përcjellet në organet kompetente respektivisht në Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe Ministria e Pushtetit Lokal duhet të bashkëpunojë me qeverinë e Republikës. Kështu që janë disa procedura, por shka e kom parë nga aspekti profesional edhe politik, duhet të bëhet një arsytim i thellë
arsyeja se pse duhet të lagrohet kryetari i komunës. Në aspektin e sakon vretën, do thotë të veprimtarisë së kryetarit të komunës, ata nuk kanë bërë asnjë shkelje, as në aspektin e kompetencave të tyre vetanake, ose të deleguara, ose në shkelje tjetër ligjore dhe kushtetuese, kështu që çdo veprim i cili bën ndaj këtyre kryetarëve është sipas mendimit tim është shkelje ligjit dhe kushtetuese së Republikës së Kosovës. Por po llogaritët që kanë marrë shumë pak vota dhe nuk janë përfaqësues të qytetarëve në atë pjesë. Çdo gjë të cilën ka ndodhur deri më tash ka qenë në kornizën e ligjit dhe kushtetuese së Republikës së Kosovës, sepse nuk varet se sa vota merr, por shumica e votave. Nuk e përcakton ligji pjesëmarrjen. Aty kemi problem pak vetëm me legitimitetin, i cili ka karakter natyral, jo me legalitetin, kështu që ata kryetarin legal dhe asnjë mënyrë tjetër, asnjë formë tjetër nuk mund të shkarkohen. Nëse të largohen, për shkak se për të shkarkuar, të larguar, duhet të kryer ndonjë veprim i cili është antiligjor ose duhet të mbas kryej detyrat e cilën të përcaktuara me ligj. Qeveria po thotë se ky vendim administrativ, udhëzim administrativ nuk po bëhet vetëm për Veriun, por mund ta shfrytëzojnë pastaj edhe komuna tjera. Udhëzimi administrativ po bëhet për Veriun. Udhëzimi administrativ nuk e rregullon këtë çështje, por udhëzimi administrativ përcakton procesin ose procedurat me ardhmë deri te peticioni. Kështu që është një element teknik i cili duhet përgatitur komisionet të ndryshme për ardhmën deri te peticioni. Pastaj duhet të punohet me Ministrinë e Veçorisë Lokale, po ashtu edhe me KÇZ-n. Janë dy institucione kushtetuese në të cilën duhet të punohet këtë drejtim kryetari i Asamblesë së Komunës Përkatëse. Sa përqind të votuesve duhet ta nënshkruajnë këtë peticion? Në bazë të ligjit mbi veçorisë lokale, ne jemi 72, duhet 20% të votuesve të cilët janë të regjistruar si votuesë. Çka nëse votuesit nuk e përfillin këtë udhëzim administrativ dhe nuk do të dalin për të nënshkruar atë peticion i cili po kërkohet për të shkruar? Në aspektin juridik të kushtetues, kjo gjendja vazhdon kështu si është një status quo, derisa ti marrën mandati, i cili mandati ligjor është edhe 2 vjet, kështu që kanë të drejtë edhe 2 vjet që të jenë kryetarët e komunave. Por këtë mandat nuk po e dëshirojnë që ta përfundojnë as Bashkimi Evropian, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të tensioneve që u shkaktuan pikërisht për shkak mosmarrjes pjesë të serbëve. Që më herët në studion e juaj, ndonjë studio tjetër, unë kam pas mendimin tim profesional, domethënë edhe politik, se nuk është dashur të mbahen të zgjedhje. Ka pas mundësi presidenta, duke e mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare, që të vendos mos marrë zgjedhje për shkak të gjendjes politike jo të rregullt. Kështu se zgjedhjet janë mbajtur, nuk kemi krijuar ndonjë efekt pozitiv, është efekt krejt negativ që ka ndodhur deri më tash, edhe kjo është e paparashikuara dhe ka vakum edhe në ligj edhe në kushtetuese si të veprohet më të tje. Ka mundësi se ata nuk do të kenë vullnet politik për me kriju qatë peticion, kështu që gjendja është status quo, ashtu duhet të vazhdojë. Opcioni i dorheqjes së kryetarëve, nëse nuk përfillet ky peticion për dorheqjen për largimin e tyre nga posti, a mbetet ky opcioni i vetëm? Opcioni është edhe një opcion tjetër, e cilën e përkufizon ligji mbi veçorisën lokale në 64, kur kryeministri ka të drejtë respektivisht me kërkesën e ministrit për shtet lokal, kryeministri ka të drejtë ta suspendojë domethënë kryetarin ose kryetarët, dhe pastaj të shkohet në procedura, e procedura fundit është në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese jep mendimin dhe qeveria pastaj të shkarkojë. Por për të bërë këtë veprim atëherë duhet të ketë arsyetim, sepse cili është arsyetimi ligjor ose kushtetues. A mund të ketë arsyetim ligjor në këtë rast? Sipas mendimit tim nuk mund të ketë arsyetim ligjor se asnjëri prej tyre nuk ka shkel kushtetutën apo ligjin ose nuk ka shkel kompetencat të cilat janë të përcaktuara me ligjet dhe kushtetutën. Ka interpretime se nëse ju bëhet presion atyre që të lënë mandatet e tyre, sërish bëhet shkelje kushtetuese apo jo? Ai është problem subjektiv, dhe më thonë, e cila zgjidhë një problem. Unë e mendoj, ose i kisha rekomanduar gjithë të kryetarët të japin dorëheqje, për shkak të interesit më të madh publik ose kombëtar, pasi se do zhvillohen do procedura, do procese tashme, të cilat kanë karakter pozitiv për zhvillimin e shtetit dhe për të mirën e mirëqenien e Kosovës. Kështu që unë kisha propozuar që këta të japin dorëheqjen, se është akti më i lehtë dhe akti më sublim të cilin mund ta bën një kryetari i komunës për shkak të interesit më të madh, madhor ose interesit të publik. Zoj Kryziu, derisa problemi i zgjedhjeve në veri më shumë është problem politik, e thatë edhe ju se sa problem ligjor.
apo tentohet më shumë që të zgjidhet problemi përmes akteve ligjore sesa ndonjë marrëveshje politike në këtë rast? Problemi i Mitrovicit Severit është ka karakter politik, ka karakter kombëtar dhe ndërkombëtar. Këto duhet më koordinu ose më bashkërëndu për problemet. Kryeministri ka për detyrë më bashkërëndu problemet, sepse problemi i Mitrovicit i tërë Kosovës nuk është vetëm problem nacional, por është edhe problem ndërkombëtar, ndër cilën ti problemet e cilën po dënë me zgjidh i prinë shtetë dhe bashkurat Amerikës, pastaj janë edhe bashkësia evropianët e cilat janë pyshër në këtë mekanizm që unë e konsideroj që dhe ka vidi i fundit, nëse nuk ngrëshën diçka, ka vidi, ka përfundimi i vitit, duhet të zgjidhet kjo problem, ose këto marrëveshje të cilat janë në shkruara, duhet të zbatohen deri kalendorit. Të kryeziu, nëse potencialisht do të zgjidhet problemi i ose japin ndërheqje këta kryetarë, ose përmes këtij peticioni do të arrihet që të shpallet data e zgjedhjeve dhe të shpallen këto zgjedhje. Nëse qytetarët e Mitrovicës së Veriut sërish do të bojkotojnë zgjedhjet, cili do të ishte çfarë do të prodhonin këto zgjedhje? Nëse do të bojkotohet, thashë edhe më herët, vazhdojmë me status quo. S'ka rrugë tjetër ligjore as kushtetuese. A do t'i mbetet faji pastaj në aspektin politik serbëve, apo mendoni se do të përsëritet situata? Në fakt, nëse shikohet në aspektin e fajit, serbët kanë faj, sepse ata e kanë lëshuar institucionet për shkak të një paknacie të tyre, kështu që nuk është dashur t'i lëshojnë. Nuk është problem Kosova këtu, problem është Serbia, e Serbia e cila, domethënë, funksionon në këtë mënyrë, por ne duhet të jemi vigjilent dhe të shikojmë se si duhet veprohet. Përndryshe faji, nëse shikojmë, faji nuk është të shqiptarët as të institucionet e Kosovës. Faji është të serbet e Kosovës të cilët janë të dërizhuar nga Serbia për të bërë problemet e kësaj natyre. Flasim tani në aspektin politik. Ambasadori Amerikan Hovenier kërkoj nga Kosova që të krijohen rrethanat ligjore për shpallin sa më parë të këtyre zgjedhjeve, derisa kishte një porosi edhe për listën serbe, duke thënë që Kosova është shtet i pavarur dhe se din ku janë kufit e Kosovës, dhe i përsëriti edhe mesazhet që kanë marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për nuk e specifikoj nëse ky mesazh është për mos pjesëmarrjen e tyre eventuale në këto zgjedhje. Si e lexuat këtë mesazh? Mendimi im do të thotë është se autoritetet e shtetit të Kosovës duhet të jenë në frekuencat e qeverisë së Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Në bazë të mendimit të tyre dhe rekomandimit të tyre duhet të kryen këto veprime, se këto veprime nuk mund t'i kryjmë vetë. Për atë arsye se të ne ende nuk e kemi sovranitetin e plot, jo vetëm me Mitrovicë, por në përgjithësi ky sovranitet në aspektin e doktrinës është sovranitet i lehtë. Dhe më thonë, sepse siguria është në kuadrë të KFOR-it ose NATO-s, të cilën është një segment i rëndësishëm për zhvillimin e shtetit. Kështu që autoritetet e shtetit, që ofshin ata ministra, kryeministri dhe kryetari i shtetit, duhet të kenë një koordinim të plot për atë arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë elementi substancial ose themelor, ose drejtimi themelor të cilën Kosovën mund të vijë deri te të arriturat të cilat ne dëshirojmë të jemë antar të OKB-s, antar të NATO-s, po ashtu edhe antar të Bashkisë Evropiane. Ndaj kësaj deklarate të ambasadorit amerikan kishte reagime nga lista serbe, por edhe nga jashtë quajturi drejtor për Kosovë në qeverinë e Serbisë, duke thënë se ata e dinë ku janë kufit e Kosovës, duke pretenduar se janë në Serbi dhe se do të punojnë gjithmonë në interes të serbëve të Veriut, duke marrë parasysh pjesëmarrjen ose jo në këto zgjedhje. A është ky një sinjal që nuk do të marrin pjesë serbët në zgjedhjet e ardhshme? Në aspektin shpirtënor, ta quaj serbëve të Kosovës, ata nuk e njohin autoritetet e shtetit tonë dhe nuk e njohin Kosovën si shtet pavarë dhe sovran. Kështu që ne si shumicë që të cilët jemi në Kosovë, kemë për detyrë edhe kemë obligim ndërkombëtar që t'i rahatojmë këta në kuadrin të Kosovës duke e respektuar ose duke respektuar kushtetutën dhe ligjet pozitive të cilat të ne funksionojnë. Në domenin e kushtetutës, domethënë në kuadrin e kushtetutës dhe ligjit çdo gjë mund të bëjmë, do të thënë do na përkrahin përsi evropianë. Kështu që ne e dim vullnetin e tyre politik, por nëse krijohet në të ardhmen një statut i cili duhet patjetër të krijohet për asociacionin e komunave serbe, ai statut duhet të qenë i kontrolluar si në aspektin politik ashtu edhe autoriteteve të shtetit, po ashtu edhe në aspektin e akteve të cilat janë më të larta. Kështu që çdo gjë e cila bëhet jashtë statutit të asociacionit mund të vijë deri te shkelja e ligjit dhe kushtetutës. Kështu që çdo gjë që të veprohet duhet të pranohet. Ne e dimë
si Kosovë, e kemi shpall edhe ma herë Republikën, po kjo duhet pranohet. Kjo është një shprehje vetëm e vullnetit, po kjo vullnet i shprehur duhet të pranohet nga faktori ndërkombëtar. Dhe për shkak zhvillime në veri, ka mbetur çështja e marrëveshjes Ohrit, marrëveshjes bazë Brukselit dhe aneksit të zbatimit të saj në Ohr, ka mbetur anash dhe e tërë energjia është potencuar tek ulja e tensioneve në veri. Nëse eventualisht mbahen këto zgjedhje dhe situata që çohet në veri, ja krijohen kushtet që palët të rikthehen në zbatimit të kësaj marrëveshje, kërkesë që e përsëriti dia dhe ambasadori amerikan? Marrëveshja e Ohrit nuk është marrëveshje, por zotim. Zotim për të zbatuar 36 marrëveshje. Në mesin e tyre është... Zotim për zbatuar marrëveshje në bazë. Janë 36 marrëveshje, në mesin e tyre është edhe Asociacioni Komunave Serbe, që është marrëveshja kryesore, në të cilën me zbatimin e kësaj marrëveshje zbatohen edhe ato marrëveshje të qenë më atleta, të cilat kanë karakter shkollor, karakter të komunikacion në kështu me radhë. Kjo është marrëveshja politike në të cilën autoritetet e shtetit janë të detyruar ta zbatojnë pasi që kjo ka kaluar edhe në parlamentin e Kosovës dhe është bërë ligj. Ligjet të cilat kalojnë në parlamentin e Kosovës, qeveria ka për detyrë të zbatoj. Çdo vonim është keq për neve. Do thotë sa më herët është aq më mirë. Kjo mund të akomodohet në bazë të kushtetuesve dhe ligjit të Republikës së Kosovës. Kështu që nuk ka asnjë dilemë, as nuk ka asnjë do të thon asnjë vështirësi në këtë drejtim pasi që Kosova posedon profesionalisht njerëz të zhuar dhe njerëz të cilët në mënyrë shumë profesionale ndihmojnë problemet kushtetuese dhe ligjore. Por ka zëra kritik që thonë se me këtë marrëveshje serbët do të fitonin një lloj autonomie e cila ndoshta do të kërkonte ndryshimet kushtetuese për të zbatuar. Ato janë vetëm mendime politike të cilat demokracia i pranon. Ata do të veprojnë në bazë të atij statutit i cili është akt nënligjor, i cili ka bazueshmërinë e kushtetutë dhe ligjin për veçorisë lokale. Kontrollin e statutit e bën autoriteti e qeverisë të Kosovës, respektivisht ministri i pushtetit lokal dhe presidenti i shtetit dhe qeveria. Kështu që nuk ka mundësi të bëjnë diçka tjetër, por duhet të veprohet në bazë të atij statutit. Këtë projekt statut është i obliguar nga marrëveshja e Brukselit, është i obliguar kryeministri i Kosovës ta nënshkruajë dhe ta delegojë pastaj ta dërgojë në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese jep verdiktin e fundit. Çfarë do të përfitojnë serbët nga ky asociacion për te kompetencave që kanë sot komunat e Kosovës? Në këtë rast edhe komunat me shumicë serbe. Në aspektin do të thotë e funksionimit të asociacionit, unë e kam cekull edhe disa herë, edhe herë përsërisht, do të krijohet një etnitet juridik në të cilën kompetencat komunale do të avancohen në një etnitet i cili aqa etnitet respektivisht kryetari i asociacionit do të përfasoj Kosovën, do më thonë serbet, mbranda dhe jashtë, në situatat caktume. Është etnitet përfasus me kompetenca ekzekutive komunale, jo qeveritare, për shkak se përmeqen me kompetenca qeveritare duhet të ketë parlamentin e vetë, duhet të ketë presidentin e vetë, duhet të ketë kryeministin kështu me radhë. Nuk ka lidhje me Republikën Serbse, absolutisht. Kove të fundit është përmendur edhe mundësia e organizimit të një konferencë ndërkombëtare për Kosovën dhe Serbinë, ku do të arrije ndoshta një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e raporteve. Si e keni parë këtë ide dhe a është në kundërshtim me marrëveshjen e Brukselit, organizimi i një konferencë të tillë? Në bazë të praktikave, domethënë politike dhe ndërkombëtare, konferenca ndërkombëtare mbahen kryesisht kur në gjendje lufte ose kur mbaron lufta. Unë e konsideroj se nuk ka nevojë ndonjë konferencë ndërkombëtare, se nëse mbahet ndonjë konferencë ndërkombëtare, serbët janë destruktiv dhe mund të kërkojnë diçka tjetër. Kështu që vështërsohet. Mendimi im është që këto marrëveshje duhet të zbatohen dhe ne kemi për detyrë si qytetarë të Republikës së Kosovës dhe si qeveri me zbatu këto marrëveshje në kornizat kushtetuese ligjore. Të kryeziu, falenderoj shumë që ishit në studion e emisionit 21 drejt për drejt. Faleminderit shumë. Se dua me Katri Kryeziun, ish gjyqtar i gjykatës kushtetuese, vazhdoni qëndroni me ne. Emisionin 21 drejt për drejt e vazhdoj me informacionet të tjera. Rinia Demokratike e Kosovës në kuadër të PDK-s organizoi aksion simbolik para Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, duke akuzuar këtë ministri për keq përdorimin e qindra mira eurove të rezervave shtetërore të vajit, sheqerit dhe grurit. Rinia e PDK-s kërkoi dorëheqjen e ministrës Rozeta Hajdarit, duke vlerësuar se ajo ka shpërfaqur vetëm keq menaxhim të parasë publike.
Përgjimet që lidhen specifikisht me vajin e sheqerin, dëshmojnë se kjo ministri ka bler vaje sheqer mbi 300.000 euro prej një kompanie polake. Paret i kanë dhënë, po vaji, sheqeri e gruri nuk janë kërkon. Ne po e zhvillojmë këtë aksion simbolik, sepse kjo ministri në krye me Rozetën nuk ka treguar rezultat deri më tani, por ka treguar vetëm keq menaxhim e abuzim të paras publike. Po shihet qartë që qeveria Kurti, me skandalet e një pas njëshme, nuk është të pos kohë e as nuk e ka prioritet të rinin. Andaj ne kërkojmë dorëheqjen e menjëhershme të Rozeta Hajdarit dhe kërkojmë nga organet e rendit të hetojmë mbi këto skandale korruptive. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës reagoi ndaj presionit publik që deputet të vetëvendosjes kanë bërë ndaj gazetarës së RTK-s Edona Podvorica, e cila e ka bojkotuar konferencën për media të ministrës Rozeta Hajdari bashkë me shumicën e kolegëve të mediave të tjera. Deputeti Valon Ramadani ka shkruar se RTK-ja i qenë ka shmangur obligimit ligjor, duke mos qëndruar në konferencën e ministrës Hajdari. Në vit të njëjtë ka shkruar edhe deputeti tjetër i vetëvendosjes Enver Dugolli. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës e konsideron bojkotin e së martës të konferencës për media të ministrës Hajdari si formë legjitime të protestës e gazetarëve dhe medjave dhe eftoj parti në pushtet të mos bëj presion ndaj gazetarëve të mediumit publik. Gjithashtu, eftoj udhëheqjen e RTK-s që të mos ndikohet nga presioni i pushtetit. Gjykata komerciale caktoi gjyqtarin që do të merret me rastin Klan Kosova, mirëpo nuk është kumtuar emri i tij. Zëdhënësia e gjykatës komerciale, Arnora Bekteshi-Hoti, tha se vendimi lidhur me çështjen e Klan Kosovës do të merret brenda fatit 3 ditor. Klan Kosova ka dorëzuar padi për konflikt administrativ dhe propozim për shtyrjen e ekzekutimit të vendimit të ministrisë. Për të caktuar masën e sigurisë, gjykata ka kohë deri më 4 gusht. Në rast se nuk caktohet një mas e tillë, sipas Institutit të Kosovës për Drejtësi, Klan Kosova duhet të mbyllet. Ndaj vendimit të Ministrisë së Industrisë, Tregtisë dhe Ndërmarrësisë për pezullimin e certifikatës së biznesit të televizionit, Klan Kosova ka pasur reagime të shumta, duke parë si presion ndaj lirisë së medias. Gjykata e Tiranës i caktoi 40 ditë paraburgimisht luftëtarit të ushtrisë qeverintare të Kosovës, Dritan Gojaj. Ai u arrestua në Tiranë 2 ditë më parë me urdhër të gjykatës speciale në Hagë. Sipas njoftimit të gjykatës speciale, Gojaj akuzohet për veprën penale, frikësim dhe pengim të personave zyrtar në kryerjen e detyrave. Ai do të qëndrojë i paraburgosur në Shqipëri deri në pritje të vendimit të autoriteteve të Shqipërisë për ekstradim, më thuhej në njoftim. Ai është djali i zëvendës shefit të shtabit të UÇK-s dhe kolonelit të njohur nga Shqipëria, Dilaver Gojaj, që ishte bashkuar vullnetarisht luftës në Kosovë. Të premten do të organizohet protest para gjykatës themelore në Ferizaj, kur pritet shpallet aktgjykimi ndaj të akuzuarve Dardan Krivaçës dhe Arber Sejdiut për vrasjen e vajzës 18-vjeçare Marigona Osmani. Në njoftimin e organizatës Kolektivi për Mendim dhe Veprim Feminist, që organizon protestën e së premtes, thuhet se do të mblidhen nga ora 10:30 para dyerve të gjykatës për të kërkuar drejtësi për Marigonën dhe ndëshkim maksimal për vrasit. Dhuna mizore, cilën e ushtroi Krivaça me ndihmën e Sejdiut ndaj Marigonës, deri kur e vrau dhe humbja e saj na e bën të pamundur të harrojmë, thuhet në njoftimin e organizatës Kolektivi për Mendim dhe Veprim Feminist, që e ka paralajmëruar udhtimin e organizuar nga Prishtina. Vrasja e Marigona Osmanit ndodhi më 22 gusht në të vitit 2021 në Ferizaj. Kuvendi i Kosovës ka përmbushur vetëm 13% të agjendës legislative të vitit 2023, thuhet në raportin e Institutit Demokratik të Kosovës. Sipas KDI-s, pjesa dërmuese e 44 ligjeve të miratuara gjatë sesionit pranveror kanë qenë të agjendës së vitit kaluar. Në konferencë për media u tha se legislativi gjatë këtij sesioni e ka karakterizuar pra legislativin mungesa e korumit dhe gjuha jo parlamentare. Shumë prej tyre nuk janë projekt ligje që i takojnë agjendës legislative të vitit 2023, do të thotë vetëm 17 nga këto janë projekt ligje apo marrëveshje ndërkombëtare se janë përfshirë në
agendën legislative të këtij viti, të tjerat i takojnë agendat legislative të vitit paraprake. Prandaj mund të themi se në përqindje dikon vetëm 13% e planit legislativ për vitin 2023 është mbushur për gjatë këtij sesioni. Një nga problemet të cilat duhet të evidentojmë si evidente për gjatë këtij sesioni ka qenë mungesa e deputetëve, e cila ka shkaktuar vazhdimisht problemin e mungesës së korumit për gjatë seancave. Mesatarisht në bazë të gjetjeve tona, në sesionin e seancës 22.5% e deputetëve kanë munguar. Trendet variojnë varësisht prej partive politike. Në këtë rast, partit opozitore pak sa tregojnë shifra më të larta të mungesave. Lidha Demokratike ka dikon tafërsisht 22% të deputetve që i mungojnë, ndërsa vetëvendosja ka 9%, PDK-ja ka rreth 19%. Sa i përket rolit të funksionit mbikëqyrës të kuvendit, fatkeqësisht nuk ka qenë shumë i kënaqshëm aktiviteti i deputetve gjatë këtij sesioni. Në përgjithësi, deputetët i kanë parashtruar ndaj ekzekutivit rreth 171 pyetje parlamentare, por këto hyjnë edhe pyetje të cilat janë përsëritur disa herë për shkak të mungesës së ministrave në seanca. Deputetët e partisë në pushtet kanë parashtruar më shumë pyetje dhe kjo në vetvete paraqet problematik, pasi tregon që deputetët e opozitës nuk kanë qenë shumë aktiv në parashtrimin e pyetjeve parlamentare ndaj ekzekutivit. Kështu për shembull 45 pyetje i ka parashtruar Partia Demokratike, Lidhja Demokratike i ka parashtruar 10 pyetje dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 13 pyetje. Të gjitha pyetjet parlamentare i kanë parashtruar vetëm 38 deputet të kuvendit, ndërsa 82 deputet nuk kanë parashtruar fare pyetje, gjë që është kogja shqetësuese. Në komunën e Mitrovicës gjatë korrikut u regjistruan në 51 zjarre. Komandanti brigadës së zjarfikësve në këtë qytet, Tahir Makolli, tha se ky numër i zjarreve është më i vogël se sa muajin e njëjtë të vitit të kaluar. Më të rrezikuara në komunën e Mitrovicës konsiderohen Cernusha, Kçiçi, Rahova, Reka, pastaj edhe këtu Vidimrisi. Të kenë kujdes mos të ndezin hamullorët, mos të ndezin, pastaj nëse ndezin ndonjë zjarr, ai do të mbahet në kontroll me qëllim që të mos përhapet. Është fakt se kemi mungesë të stafit të zjarfisë, po i kemi ndalu pothuajse të gjitha pushimet vjetore në këtë sezon të pjesëtarëve të njësi zjarfikse. Numri i zjarfiksave është për momentin 32, po kjo është pothuajse problemi më i madh, jo vetëm në Mitrovicë, po krejtë Kosovën, sepse në bazë të ligjit për mbrojtje nga zjarri, duhet në çdo 1500 banor të ketë një zjarfiks. Krahasuar me numrin e banorëve në Mitrovicë, kemi ofër 15 pjesëtarë të njësi zjarfise më pak. Kështu që kjo është sfida ose probleme më i madhë, mungesa e stafit të njësi zjarfise. Me automjete që ndrojnë deri dikon, nuk është situata shumë e keqe, njësia, në vërtet komuna, e ka shpall tenderin edhe për një automjet zjarfiks, është në fazën e tenderimit, besoj që shumë shpejt do të furnizohemi, edhe me siguri me pajisen me atë kamion do të ngritet niveli gatishmërisë në njësinë zjarfikse dhe do të jenë intervenimet me siguri më efikase me qëllim të mbrojtjes së jetës dhe pasurisë së qytetarëve të Mitrovicës. Për momentin e kemi 5 automjete. 5 automjete, dy janë pothuajse treja. E tri janë të vjetura, po janë në gjendje funksionale. Mërgjimtarët po përballen me pritjet të gjata për të hyrë dhe për të dalë nga Kosova. Pritjet më të gjata për të hyrë në Kosovë janë në pikat e kalimit kufitar dhe Ujbar dhe Muqibab, ndërsa pikat më të ngarkuara kufitare në dalje janë në Mërdar dhe të dhe Ujbar. Si pas të dhënave të qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, pritjet në hyrje në pikën e kalimit kufitar dhe Ujbardh janë 30 deri në 35 minuta, derisa kolonat janë 150 metra. Ndërsa pritjet më të gjata ka në daljet të vendit, në Mërdar, mërgjimtarët po presin deri në 2 orë, ndërsa të dhe Ujbardh pritjet në dalje janë 30 deri në 35 minuta.
Cilin vazhdim një kronik cilin e kam përgatitur kolegët e redaksisë kulturës e që flet për mirëmbajtjen e parkut të Gërmis. Jem sot këtu tek mushkrit e kryeqytetit, pra në parkun Gërmia. Kemi ardhur për të vizituar këtë park, për t'i kaluar sa qaste këtu, por edhe për të parë qytetarët. E kanë vendin e preferuar Gërmin apo zgjedhin ndonjë vend tjetër? Parku Gërmis ka një sipërfaqe prej 1126 hektarësh, ndërsa pika më e lartë e saj është Maja e Butocit me 1050 metra lartësi mbi detare. Reljevi Gërmis përbëhet prej kodrave me lartësi dhe pjerësi të ndryshme, e të ndara me styre me hapsira të luginave e përroskave. Mbi 75% e sipërfaqes së parkut të Gërmis është mbuluar me pyje. Një pjesë e rëndësishme sipërfaqes së mbrojtur përfshin edhe zona për rekreacion dhe pushim. E pikrisht këto karakteristika atraktive, natyrore dhe ajri i pastër i Gërmis tërheqin vëmendjen e kryeqytetasve dhe jo vetëm. Praktikoni çdo ditë të dilni në Gërmi? Po, përveç çdo ditë gatin, megjithëse na jemi të fshatit, po vim për më freskue, ajri i pastër, e pim ka një kafe, pushojmë disa minuta edhe vazhdojmë rrugën se për çdo ditë gati vim. Jetoni tash në Prishtinë? Jo, jo në fshat. Edhe nga cili fshat jeni që vini nga ti? Mazgeti Epër. Dhe pse është kaq tërheqëse Gërmia që të vini nga fshati për të ecur këtu në parkun Gërmia? Këtu kemi në pjesën e djathtë është mal, është nëntë majtën mal, po është siç po shihet livad kret, edhe patjetër këtu është domosdoshmë edhe sigurt 100% është ajër i pastër. Këto karakteristika bëjnë këtë park vendin më të frekuentuar në komunën e Prishtinës. Koha e pushimeve dhe moti i mirë është mundësi për të kaluar një pjesë të ditës me familjar e miq. E këto hapësira të bukura janë zgjedhja e duhur edhe për piknik. Ku morë me këtë familjen, zvi shpesh edhe zvi shpesh. Po kur vjen, a vjen ndonjëherë edhe me shok përveç se me familjen? Jo. Bëni grup apo jo? Jo, s'kena ardhur për piknik. Po kur vjen, çka bëni më shumë? Luni nëpër lodra, luni futboll apo çfarë aktivitete zhvillani këtu në Gërmi? Më shumë luni në futboll. Erolina, a vjen shpesh në parkun e Gërmis? Jo, bash shpesh. Se? Sepse kemi dëgjuar sepse ka kënej gjarprin dhe friksohemi të vi. Do më thënë, pra, kjo është arsye, po për ndryshe vendit të pëlqen? Po. Sot me kë ardhur? Kam ardhur me gjithë familjen, kemi ardhur për piknik. Dhe është ndër ditët më të preferuara për a, edhe vendi më preferuar për të bërë piknik këtu në Gërmi? Po. A zëvendësori Gërmi me ndër një vend tjetër apo jo? Valla, jo, se kësha zëvendësu, se është, me gjithë se largë e kemë në logjet spitalit shpinë, banese. Nuk do marrën vidra, atjen. Atje, prej atje vini këtu. Pak rruga për nashkën, bash autobusim murku, shumë diqysh. Dhe më thënë ju duhet, thuaje se 20 minuta për të arritur në Gërmi. Sigurisht, po, pra. Pra ta kishit më afer, parkun do t'ishte më mirë për ju. Më mirë. Për me ecë, po, për sfidojmë vetën me ecë. Rompes, e deri këtu të e një kafe, e pi më këthymë. Çdo ditë në Gërmi mund të takosh qytetarë nga vende të ndryshme të Kosovës. Ata që vizitojnë Prishtinën rrallë kthehen pa pirë një kafe në Gërmi, ndërsa qytetarët që ditën e nisin duke ecur shtigjeve të Gërmis kanë kritika për vizitorët. Ajri i pastër, qetë, shërbimi në nivel, edhe
Gjithçka. Çdo ditë gati, gjithçka në rregull është. Pastër është pemën bojn, faleminderit. Pastër ti ajo rrugëve e mirëmban e pastron për çdo ditë. Kret mirë është çdo sena din pastërtin shumë mirë pe mojn. Po na thiem ashtu ti na duhet. Na duhet edhe më shumë me mojn pastërtin. Pra popullota, sigurisht. Domethënë keni vreti tek qytetarët, jo tek mirëmbajtës. Sepse edhe na hëngrën buk, keset i kam në çantë i çaj. Në sportat ku janë të dedikuara për mbeturina. Ose në këto sporta se te shtëpia i çaj. Qyshe derdhi për logon tem, mbeturina. Në shtëpi kështu e trajtojnë edhe gërmin. Po sigurisht. Nuk kam vretjen pastrus, sa në popullat që në kujdeset. Hani, pini, rini, por mbeturinat largoni ose merrni me vete. Mos e dëmtoni vendin që u fal knasësi dhe shëndet. Thonë edhe shumë qytetarë të tjerë të cilët nuk donin të flistin para kamerës. Në Gërmi ka shtigje për komsor, por edhe rrug për vetura, prandaj ka kaq shumë vetura të parkuara sepse për kafe, çaj apo njërin nga vaktet e ditës qytetarët zgjedhin të vinë me vetura e jo duke ecur. Në çdo orë të ditës, parku i Gërmis është i vizituar. Dikush mbase për të ecur, e dikush tjetër edhe për të pirë kafën e mëngjesit, apo edhe për të ngrënë mëngjes e për të ngrënë drekë. Pra, vendi ku konsiderohen të jenë mushkërit e kryeqytetit, gjithmonë është i frekuentuar. Pushim po bojnë edhe këta qenë ndacak të cilët mbase e kanë kohën e gjumit. Këtë reati nuk po aprishin as fëmijët të cilët po luajnë në këndin e lojrave. E ky ketër po lëviz pa frikë, mbase është mësuar me praninë e njerëzve në hapësirën edhe të saj. Prandaj edhe nuk trembet nga kalimtarët të cilët janë dashamirë të shëtitjeve në natyrë, si edhe sportistë ambientalistë. Dhe është pikë referuese për të gjithë sportistët që ta nisin ditën këtu që në orët e para të mëngjesit. Edhe jo pak njerëz, pra këtë shteg e përshkojnë çdo ditë. Që në orën 5 të mëngjesit mund të takojmë njerëz duke vazhduar gjatë gjithë ditës sepse në Gërmi, në çfarëdo ore, sigurisht që mund të dalim dhe gjithmonë do ta kemi freskët dhe bukur. Në Gërmi ekzistojnë edhe mjaft burime uji. Vizitorët gjithmonë shuajnë etjen me ujin e krojeve në Gërmi, sepse është i pishëm dhe i ftohtë. Që nga viti 1987, parku i Gërmis është zonë mbrojtur e natyrës, e që paraqet një rajon shumë të rëndësishëm dhe interesant edhe në aspektin turistiko-rekreativ. Sipas qytetarëve dhe ambientalistëve, është domosdoshme të ruhet ky park, duke filluar prej qytetarit, organeve komunale të Prishtinës e deri te instancat më të larta shtetërore, sepse ruajtja e masivit të Gërmis është me interes kombëtar. Sa i përket këtij emisioni, për lajme të reja vizitoni edhe portalin tonë RTV21.tv. Miru pafshim.